teleshikues që flas nga studio emisionit Opinion si çdo të ndë martë mërkur, në orën 22 dhe të ndër në orën 21. Ne ishim përgatitur sot për një emision të fokusuar tek problematika e onkologjikut, tek një lloj po e quaj materiali që gazetari Osman Stafa ka mbledhur përmes marrjes së gjithë komunikimeve në WhatsApp. Në WhatsAppin po e quaj gati të grupit punës ose të punës së mjekëve të onkologjikut ku denoncohet ose ku dëshmohet mungesa e medikamenteve mjekësore jetike për një pjesë të pacientëve të onkologjikut. Ishim përgatitur për këtë emision, por nuk arritëm dot për arsye se në orët e mbasdites një ngjarje dramatike ka ndodhur në Shkodër. Një lloj masakre ku dy veta kanë humbur jetën, dy tjerë janë duke luftuar për të, pra mjekët janë duke luftuar për të mbajtur në jetë, dy prej tyre, do të thënë njëri dhe viktimë dhe tjetra, njëra viktimë dhe tjetri i plagosurën, pa asnjë lidhje me ngjarjen. Megjithsesi nuk do duhet parajgjykoj as dy persona të tjerë që kanë qenë objekt i atentatit, por dy persona ndër katër të dëmtuarit, pra dy të vrarë dhe dy të plagosurit, një e vrarë dhe një i plagosur nuk kanë fare lidhje me ngjarjen. Kanë qenë kalimtar të rastësishëm që për fatin e tyre të keq janë gjendur në momentin jo të dur dhe në vendin jo të dur. Por çfarë ka ndodhur në Shkodër? Historia në fakt është dramatike sepse bëhet fjalë jo vetëm për një ngjarje që tregon vishmërinë e ngjarjeve kriminale në Shkodër dhe përballjen midis bandave. Një histori e cila po bëhet në qytet thuajse një lloj gangrene nga e cila qyteti nuk u përshpëton dot. Por njëkohësisht por i hap një debat tjetër, cilin unë do doja ta trajtojmë sot të viktimave të pafajshme. Krimi nuk po ha më kokat e njëri tjetrit. Krimi po ha kokat e qytetarëve të pafajshëm. Krimi po ha kokat e atyre njerëzve që nisen në mëngjes për të shkuar në punë apo kthehen mbas dite në shtëpitë e tyre të lodhur nga puna. Siç ishte rasti i një çifti sot, 67 dhe 56 vjeç, të cilët me motor, me siguri ishin duke u kthyer në shtëpinë e tyre dhe gruaja humbi jetën, burri po lufton me jetën në spital. Ndërkohë që dy personat e tjerë ishin dy të rinj, të cilët kanë qenë me sa duket objekte atentatit, gjithsesi ne do flasim më me detaje. Çfarë ka ndodhur në Shkodër, çfarë po ndodh në qytet dhe mbi të gjitha çfarë po ndodh me krimin që po del tej thjesht larje së sapo me dystyre duke marrë dhe jetë të pafajshme. Un kam 6 të ftuar për emisionin e sotëm studio duke nisur me Glidona Daci, gazetaren Klan News. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Helena Alilaj, pedagoge, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Merin Maçi, gazetar, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Pastor Akil Pano, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Bars Paia, ish kryebashkiak i Shkodrës, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në lidhje të drejtë do të kem Emi Kalan, e cila është vendosur në spitalin e Shkodrës, ku sikur se thash, mjekët janë duke u përpjekur për të mbajtur në jetë dy persona. Emi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Blindi. Do lidhemi më herë mbasi të bëj rezumen e ngjarjes, Emi, së bashku. Do jemi pjesën e parë dhe pjesën e dytë. Megjithatë, po? Kam një lajm të fundit nga spitali rajonal i Shkodrës, fatkeqësisht ka ndërruar jetë Arlind Bushati, duke shënuar 3 viktima të kësaj ngjarje mafioze. Ka ndodhur tani, sepse unë pyeta deri 5 minuta para fillimit të emisionit. Po, tani. Ndodhur, ka ndërruar jetë. Dhe kjo ndryshon edhe dinamikën e ngjarjes. Ngushëllime familjes, ngushëllime të gjithë njerëzve të afërt. Ngushëllime për të, ngushëllime edhe për dy personat e tjerë që kanë humbur jetën, se gjithsesi ngushëllimet janë për çdo kënd. Pra ngjarja, bilanci rëndohet, 3 persona të vdekur, një ende në betejë për jetën. Ne thash, do lidhem me Emin pas për të marrë më shumë detaj ose Emi e mbyll këtë dhe pastaj po rikthehem. Personi i katërt, pra për momentin dy persona janë morgi, treti ka ndruar jetë. Personi i katërt është një burr 67 vjeç, i cili ishte në motor me bashkëshorten e tij. Si është gjendja e tij? Gjendja e tij paraqitet në kritike për jetën deri në këto momente. Bluzat e bardha po luftojnë për ta mbajtur në jetë dhe për të mos i ndryshuar parametrat jetësor. Megjithatë, duhet pritur sepse këto orë janë kritike për të shënuar ndoshta atë kthim në jetë që të gjithë shpresojmë për këtë person i cili është ndodhur në vendin dhe momentin e gabuar. Emi, do të pyes, nuk do më largohesh, lutem, do të pyes pak më me detaje për të dy personat që ishin thash ne i quajmë në gjuhën tonë shumë cinike, në fakt dëm kolateral, të cilët nuk kishin lidhje me ngjarjen, në fakt janë njerëz që mundohen të jetojnë jetën e tyre pa i hyrë në hak askujt, pa shqetësuar askënd dhe që shpesh herë marrin plumbin e personave që lajnë e sapet midis tyre.